Nezat Osmani e djeg atmosferën në kanazizin e mbesës së ti. Këngëtari i dashur dhe mjafti njohur për publikun, Nezat Osmani e ka djegur atmosferën mbrëm në dasmën e mbesës së ti duke kënduar. Anipse këngëtari ka agjendën e ngarkuar me ahjenxhe të ndryshme, ai ka ndarë kohë të këndoj edhe në dasmat të familjareve të ti. Teksa ai po këndon, të gjithë të pranishmit në sol shihen duke valezuar dhe duke u argëtuar nga atmosfera e madhe që e ka krijuar Nexhati. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.